Përshëndetje njerëz, do kthim një video tjetër, let's go. Tash kena me Gohanin. Ja fillojm po do ja pes. Sorry. Edhe kom harru një hazu, nuk kom bo video me kom marrë djek Gohanin e Vegeta-n. Kom arën. Sa dhe të bëj një summon hajt, pa lidhje, vish kërëm shëlla I, po të nga fok. Pra vazhdojmë. Jëm të menu ku me buë Të bëjtë shkja, hash Ase... Shurëm që apo morëm, nuk e kam idejnë që kam e morë Se e të në shem Që që e qyrëm, besoj Presoj e morë Franqën E në ujta いいぞ、本当は。俺もちゃんとでわげ。クリーム。ジャック。任せておけ。あ、で、で。あら、クリーム出すのとらへんわ。 Pasen, pasen. Pasëmë ka të lua ku njës Taf, një dëmë Shti Zhja të më jeton njërë dha Pasëmë ka të lua Frita që të të Këtë ajde një legendiri gjithë që dhe zhëmë të lua që Pa më një legendiri të shumë dhe ka E jëti në はい、これに。はい、こう。レベル。今度のレア。よ。では、レッツ。何を。それから。あ、じゃあ、この私。ギリなさ、終わった。ファグナーで。はい、じゃあ。 Odo nga pak me gjerimin Ja, edhe një e qëmë të një A gjithë Baba, baba あれ完全にお前はここ。ナイスファイト。俺は。味方に。
Wait, damn, so far no more this stars are. I'm just looking at my mind, I Bona sa prang però se continua Bona sa prang me to dhe në qysh me marë një legendere në qasë të funksionan kësht dhe një pravane që të tanë pravane ka mjo funksionu në ashta një legendere kini me marë a të pravojmë stash me që të kongë po një shoj of kejt po shpar digi heta rizla ishmi uuuu shpar gjipsi sehet haki sehet ligji o vesh me ar marrë e rtani së në lo arti bo marrë dhe sa to kjo mbo let's go kete ko rabi ati marrë ti ku shi me valin bro te ka zën ku ke po ti qi si kliket por ka zën ku ke po ti e gjithë të gjarë zari gjithë të gjarë qi e kata kina pune festi O Maria, o Maria, gjimin këmë të me shtetin, o la familia, ki të duzë të në mprekin, o Maria, ti që më këtë të jetën, ka bunona këtë hajvan me të jenë të që të vetën, që kanë fa një ama, sërë, se ti e rëngërë dhe.
Terë, unë kom ledzu libra me libra, kom bo filter. Ma të fuck njerës si bërë, unë e përse për përka. Ledzu, qëlloj njerës. A ma provane. Kiptar ti, alo, nuk ke pas linë kur të mbima, se ti do. Let's go, bujnë asamën, halo. Na hek. Po pare, na bu bujnë a njetë. A të që e zonin, me më stani në tjetë. Në pati, shumë të ledzu, në më shumë në kënë. Na ke ti ke na hek. Na po bojnë ajerë. Kështë që le gjamë në shoj afkejtë. Një që vjenë të botë të temë të qatë në arma. Dhe vjenë gjamë të në fije dhe të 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 një të të që në në forma. Dhe shumë, dhe shumë, dhe shumë, dhe shumë. Pro njerës Ashtun Kaqke videa për sed Na shëlloj Vish provo nëse Koshën gjosat mira me morë Dishkat mirë Qëfse e shërni kongën e gjekputit Unë pjo ka garante e kini 100% këtë tem Pej një unë që i ka qëllu dikujna I ka qëllu dishka shumë e mirë Vip se ka ngushit kongën në fën Kaqke videa për sed Më sarrë me bu like Subscribe, share videon edhe shihni video tjera.